Simba, po ecën në dritën e mëngjesit. Qielli I artë, çfarë pamjeje e mrekullueshme. Ajo dëgjon një cicërim, kaq të vogël kaq pranë. Një zog I vogël, çfarë ndodhi, e dashur. Zogu I vogël shikon poshtë, ka frikë të fluturoj, ka frikë të bjerë. Krahët e mi janë të dobët mund të bje. Simba buzëqeshi guximtar edhe e fort. Ndo kush fillon nga I vogli shiko, le të tundim krahët së bashku, ti dhe unë. Tundi, provoni krahët tuaj sot. Qielli po ju thëret, e jani dhe luani, me një brit mëngjesimi dhe një zemër që shkëlqen. Simba I ndihmon Niku të saj të fluturoj. Ata unë gjitën në një det të fort dhe të lartë. Simba tha, prek qiellin, zuzu tua roki dhe ti kobrë titi. Hajde zogi vogël, s'ka çfarë të frikohesh. Zogu I vogël bëri një hop të vogël dhe nuk ra thellë, nuk ishte një rënje e madhe. Simba vrapoi dhe e përqafoi, e she, po mëson pak më shumë dhe do t'arish. Tundi, provoj e përsëri, ko të fluturosh më lartë se më parë. Me miq rreth teje dhe guxim në zemër, nuk ka asgjë që nuk mund të bësh. Frynte but Qielli po shkëlqente me ngjyrari e ma. Simba po shpëriti, bëhu guximtar, bëhu guximtar. Zogu shtriu krahët e tij gjerë dhe fluturoi me krenari në qiell. Simba bërtiti e bëre mik, pylli prohoriti nga fillimi deri në fund. Fluturo, ndrat kan krah. Fluturo, ndrat kan krah. Guximi bën zemrën të këndojë. Kur e ngrem njëri tjetrin lart, nuk ka kufi për qiellin. Fluturo. Ndërsa zogu kalonte pranë saj, të dy ka lëvitur krahët poshtë qiellit.